Kryetari Forcës së Re Demokratike e Kryetari Komunës së Ulqinit, Nazif Cungu, në intervistin e ti për redaksin ton, pohën se shqiptarët në Maltezi kanë shanse që me inkuadrimin e tyre në qeverinë e Malit të Zi të realizojnë disa nga të drejtat shumë vjeçaret e tyre, si që janë. Themelimi Komunës së Pavarur të Tuzit, këthimi pronës në ulishtën e Valdanosit, korrigjimi kufirit të të mirave detare e të tjera. Fakti se koalicionet e partive shqiptare në zgjedhjet e fundit parlamentare në Malin e Zi kanë marrë vetëm një deputet, ju e keni quajtur tragjedi. Kush ka dështuar këtu? Koalicionet shqiptare, partitë shqiptare apo votuesi shqiptar në Malin e Zi? Faktikisht ligji zgjedhor është ai i cili ka përcaktuar mënyrën për zgjedhjes së deputetëve për shqiptarët, pra për popull pakic, pra me atë ligj me cilën ne nuk kemi qenë të kënaqur, se kemi ditë se çka mund të vi pra prej ati ligj, edhe tash ka artë ojër shka nuk ka qenë e pritur, pasi që në kena pas të drejt dhe kena vazhdimisht të drejt, që me kushtetu të Malit të Zi, të arriturat, pra që ishin mandatet e garantuara, po thuajse, deri me aprovime kushtetutës, që ajo të vazhdoj edhe ma tutje. Kjo nuk është përcjedhë në ligj, edhe sigurisht se ka ndiku edhe në këtë rezultat. Por e drejta popullit është që të zjedh, dhe kësaj radhe këtu kanë garu tri lista. Njëre për lista dhe është lista jonë, pra shqiptar të vendosur, që i kena kryesuar ne, pra që i përbëhen e prej tre subjekteve, prej Forcës së Re Demokratike, prej Unionit Demokratik të Shqiptarëve dhe Alternativi Shqiptare. Kurse lista tjetër ka qenë prej akterve tashma të dështuar, që i kanë humbur dhe nuk kanë arritur, ku ka pas shumë personet të që i 20 e sa vite kanë uthequr politikën shqiptare dhe populli nuk e ka dhanë asë 2/3 e një mandati. Kështu që edhe lista tretë e cilë ka qenë për të cilën të gjitha kena ditur që do të jetë djegun dhe ato vota do të shkojnë bosh. Prandaj pra kështu ka qenë përzjedhja popullit, është vendosur që kësaj radhe ne të kena një mandat, një deputet dhe ne do të vazhdojmë edhe ma tutje që të kërkojmë mandatet e garantuar pra me ligj zgjedhor që na takojnë. Para se të arrijet marveshja për themelimin e qeverisë së re me në krye kryeministin e ri tashmë Markovic, ka pasur le të themi një punë dinamike sa i përket hartimit të platformave të marrëveshjeve të ndryshme. Mirë po, opinioni realisht pak ka ditur për këto gjëra. Dhe koalicioni me një qëllim dhe ai koalicioni tjetër që ka përfaqësuar shqiptarët, ju kanë fajsuar ju se ju nuk mund të përfaqësoni shqiptarët sepse ata dy koalicione së bashku kanë marrë më shumë vota në zgjedhjet e fundit parlamentare. Cili është mendimi juaj? Po, sikur të kishin marrë më shumë vota, atëherë kishin pasur përfaqësuesin në parlamentin e Malit të Zi, kështu që ai nuk ka të vërtetë dhe përfaqësues legjitim është koalicioni pra shqiptarët e vendosur. Normalisht se këtyre marrëveshje i kanë parapri shumë përgatitje dhe na kena 5 dokumente për të cilat unë mendoj se janë historike për popullin shqiptar në Malin e Zi. Është dokumenti i parë marrëveshje që kanë bërë tre subjektet kryesore shqiptare në Malin e Zi, pra Forca, Unioni Demokratik i Shqiptarëve edhe Alternativa Shqiptare. Kjo është pra marrëveshja jonë e parë e koalicionit. Pastaj na kena punuar në përgatitjen e platformës të politikës shqiptare në Malin e Zi, e cila është gjithë përfshirëse edhe cila del prej programeve tone politikë. Edhe normalisht ku kena lanë hapsin, eventualisht që ose diku shtetë do të shprek dëshirë, edhe në që ose do të jena në të gatshëm që ti pranojmë, që të bashkëngjitem pra një marveshje, dhe me thanë një përfshimje ma të gjërë. Dhe me thanë, kjo është dokumenti ditë, ku na kena ba përgatit platformin e politikës shqiptare për periudën e ardhshme. Dhe pastaj na kena përgatit një marveshje së bashku me partit të popoj e pakic, pra me Krat edhe me Boshnjak, edhe që një kosisht është një garanci e përgjishme për rjedhët politike në nivel të Malit të Zi, pasi që jenejna i faktorit të them pothuajse dhe vendimtar për formimin e qeverisë të Malit të Zi. Pastaj kena nënshkruar 8 subjekte marrëveshjen e përbashkët për koalicion për të ushtru pushtetin në periudhën e ardhshme 4 vjeçare, pra këtu është duke filluar prej subjektit më të madh në nivel shtetënor, është Partisë Demokratike të Socialistëve, Partisë Socialdemokrate, Partia Liberale,
Forca, Unioni Demokratik Shqiptare, Alternativa Shqiptare, është Partia Boshnjake edhe Partia e Kroatëve. Edhe pastaj kena edhe marrëveshje tjetër përfundimtare, e cila është marrëveshja në mes të koalicionit ton, pra Shqiptarë të Vendosur, së bashku me Partinë Demokratike të Socialiste. Pra këto janë ato 5 dokumente kryesor për të cilit ne mendojmë për shkak të përmbajtjes, se çka përmbajnë aty që ato janë historike. Dalim e pikrisht të përmbajtje, sepse ju folet, le themi, për mënyrën se si janë strukturuar, se si janë, ka ecur procedura, pra, çfarë përfitojnë realisht nga këto kërkesa që janë bërë tashmë pjesë e qeverisë aktuale shqiptarët në Malinezi? Po, ne i kena radhitur në disa pika, edhe çka është diçka edhe më ndryshon pra në pikpamje me marrëveshjet që kena pasur edhe më herët, që janë caktuar edhe terminet për realizimin e disa pikave. Në rend të parë është ajo të cilën një tentativë e shqiptarëve në përgjithësi në Maltozi, që komuna e Tuzit pra të përcaktohet si komunë e njëjtë e barabartë me të gjitha komunat tjera në Maltozi. Dhe këtë e kena përcaktuar, edhe me njëherë në prandverë do të aprovohet ligji, pra ku nuk duhet që të ketë asë referendum, por direkt duhet që të përcaktohet me ligj që komuna Tuzi definitivisht të afitoj pra pozicionin si komunat tjera. Ajo është një, edhe këtë me dojë se është një arritje shumë e madhe që e kena mërit këtë me marrëveshje. Pastaj kena problemet tjera, dhe më thanë të cjetë me dekada subjekte shqiptare, pra bajnë tentativë që të zgjidhin këto, ashtë janë të mire detare, pra vije të mire detare, ne jena përcaktuar që e vijë të jetë e njajtë si në komunët tjera, edhe ku kena përcaktuar gjithashtu edhe trajtimin e bunës, pra që tjetë gryka bunës, ajo vijë ku do të përfundoj vija të mire detare, mos të hi pra në mërëndësin e saj. Gjithashtu kena, si pikë kyçe, kena edhe trajtimin e problematikës së pronave, në rend të parë është prona e ullishtës së Vëldanosit, ku ne jena dakorduar që në ullishtën e Vëldanosit mos të ndërtohet, vija detare të tërhiqet prej ullishtës dhe të jetë pronë, pra për bujësi, ashtu si që ashtu edhe për saktumën edhe me liqë, edhe të niset procedura për këthimin e kësaj prone ish pronarve të cilët tash disa dekada kërkojnë pra këthimin e saj. Me intereson një moment, këtu, sa i përket këthimit të ullishtës në Vëldanos. Në vizitën e fundit që ka bërë kryeministri, ish kryeministri tashme, Milo Gjukanovic, në zyren të uaj, a i shprehur kunder këthimit të pronave në ullishtën e Vëldanos. Mirë po, ju në atë takim të fundit ku keni dhënë deklarata për media, nuk jeni shprehur kunder asaj. Nuk keni pasur kurajo, apo qëfar ka ndollur? Me intereson pikrisht ky moment. Kur dikush denuncohet para gazetarve, nuk është në regull që dikush t'ja marrë mikrofonin prej dore dhe të tregoj mendimin e vetë. Unë e di se ajo, saj përket qëndrimit të ish kryeministit Gjukanovic, që ajo ka qenë nxjerrur prej kontekstit, se unë e di bisedat që kena pas ma herët, edhe ku zotin Gjukanovic a shprehur që do të gjem modalitetet si të kthehet prona e ullishtës. Kurse gazetarët e kanë nxjerrur prej kontekstit, pasi që sigurisht që së kush ka interesin e vetë në pikpamje mediatike. Ajo nuk ka qenë pra bisedat, dhe më thanë, nuk ka qenë e përfundumën dhe gazetarët e kanë nxjerrë prej kontekstit. Kurse tash jena duke folur për dokumentin i cili është i nënshkruar. Dhe më thanë, jena duke folur për dokumentin i cili është i nënshkruar edhe që shkon pra në adrejtim se çka kam pas unë edhe ma herët biseda me Gjukanovicin. Si do të shkojnë realizimi saj, do të shohim, por shumë shpet do të kena aprovimi e planin hapsinor të komunit Sulqinit edhe do të shohim, a do të përsaktojnë këto në këtë njërë. Për të plëcuar përgjigje në këtë pytje, cilat janë kërkesat e tjera të shqiptarëve që kanë hyrë brenda marveshje, sepse ju i përmendër disa? Ka shumë pika, është kryporja, pra në kryporja të Sulqinit të vazhdojt prodhimi i krypes edhe mos të ndërtohet, por vetën të batë valorizimi turistik, por pa kapasete asë turistike, asë për bënim. Normalisht se ka dhe pika tjera, që të kena përkrahjen për ndërimin e ligjit zjedhor, dhe më thanë për shqiptar, për ato mandatet e garantuara,
por duhen 2/3, por kena arritur që të kena përkrahjen e subjekteve të cilët e kanë nënshkruar këtë marrëveshje. Gjithashtu na kena kërkuar përdorimin e lirë të simboleve nacionale, edhe kjo është ka hyrë si pikë e veçantë. Pastaj kena përfshirë gjithashtu mbrojtjen e kulturës shqiptare, dhe më thanë në mënyrë institucionale, edhe kjo është përfshirë në këtë pjesë. Atje nuk ka edhe pika tjera të cilët kanë të bajnë edhe me plafë, me guci, edhe me mërësi në përgjësi. Por sigurisht se këto pika do që të shikohen edhe herën, mendoj për anës juaj edhe mund që të i komentoni edhe vetë. A keni arritur të përcaktoni afate konkrete për realizimin e këtyre çështjeve, kërkesave? Për ato që ka mendojmë që munden të kryen në afate të caktuara, janë, dhe më thanë, janë caktuara të afate, por disa pika duhen që të punohen pra në kontinuitet. Kur është në pyetje për shembull decentralizimi i pushtetit lokal, ai duhet që të punohet dhe kërkon kohë dhe nuk ka mundësi që të caktojnë afatet e sakta. Por sigurisht se disa pika shkojnë në drejtim dhe mendoj se shumë shpejt do të ato afate do të afrohen me 2-3 muajsh, a do të shohim si do të ecë pra realizimi. Voja deri tashme nuk ka vërtetuar se Partia Demokratike e Socialiste është një subjekt i cili, le themi, i respekton marveshjet. Ju keni përvojen e asaj marveshjes para prake. Sa besoni ju se do të realizohen këto kërkesa? Po, me i thanë të drejtën, ajo është pyetje për ato. Dhe me thanë për Partinë Demokratike. Edhe ju jeni palë. Ato janë, dhe me thanë, subjekt i cili e ka në shukete. Na kërkesat tona i kena prezentu edhe i kena nënshkru. Dhe më thanë, ta shpritet për i Partisë Demokratike Socialiste që ti respektoj. Sigurisht se për se cilë një gjahë duen që të piqen kushtet dhe më doj se tash kësaj radhe kushtet janë të pjekura edhe duhet që të fillojnë realizimi atyne kërkesat të cilët i kena. Na kena problem edhe me përfaqësimin tonë në organet shtetënore. Tash e kena përfshi edhe këte, dhe më thanë, me përfaqësimin tonë, me përqindjet të caktuar, ku mund të kena pozicione shumë, dhe më thanë, edhe të larta, por edhe të ndryshme në sektore, në ministri të ndryshme, kështu që duhet që të jenë gjithë përfshise. Gjatë fushatës ka pasur deklarata nga përfaqësues të subjektit që e përfaqësoni ju se do të ketë garanci ndërkombëtare për këtë marrëveshje me qeverinë. Ka apo nuk ka? Pa, unë mendoj se njëherë pikë së parit garancia duhet të jenë në vetë. Në qoftë se diçka nuk do të realizohet, atje duhet që të jenë të gatshëm që të marrim edhe orientime, po mendoj të bim vendime të cilët neve do të na çojnë deri tek realizimi i saj. Në qoftë se ne kemi arritur një marrëveshje edhe me subjektet pakicëve, dhe me thanë ku garantojmë njëri tjetit që marrëveshjet e veçanta të cilët i kena me Partinë Demokratike të Socialiste, unë bendoj se ajo është një garanci shumë e fortë.